sunte në Rubikon balafaqohen deputetet e pozitës dhe opozitës mbi temat më aktuale në vend. Sa është stabile qeveria Hoti? A është më e mundshme përfshirje e PDK-s në këtë qeveri apo zgjedhjet e jashtëzakonshme? A mund të shoj posti i presidentit në prishjen e këtij koalicioni qeverisës? Çka është duke ndodhur me emocionin e mosbesimit të iniciuar nga lëvizja vetëvendosje? Këto dhe shumë çështje të tjera i diskutojmë sonte me deputetet Arbëresh Kryeziu, Ariana Musliu, Pejsa Gaxheri dhe Teuta Haxhiu, duke filluar nga ora 20:45 minuta. Rubikon me Adriatic Kelmendin përkrahet nga Birra Peja, Interex, Mobilje Karagaç dhe Cima Construction.